I shkruaj ministri Sali Berisha ka dalë në mbrojtje të futbollistit të kontarës shqiptare Ergys Kaça, i cili po përballet me sulmet e një pasnjëshme në Greqi, pas publikimit të një foto me një bluzë të UÇK-s. Nëpërmjet një mesazhi në Facebook me titull Osa mirë me qen shqiptar, Berisha shprehet se për albanofobët një bluzë e kuqe me gërma të UÇK-s është më keq se sa foto e Hitlerit. Sipas i shkruaj ministrit, dihet që racizmi është ideologji e argëmit të art, por sipas tim drejtuesit të klubit sportiv PAOK, nga e nazistëve apo albanofobia e tyre duan të ndëshkojnë me një standart me futbolistin. Në rrasë se vendimi tyre është rezultati të rrësni së nazistve, kjo është një fatkejsi ju vetëm për këtë klub me emër, por edhe për qytetin e hapur të Selanikut. Në rrasë se qëndrimi tyre kanë në bazu rejtjen për uqëkën, atëhere eksponentet e agimit të arë duan konsideruar më të civilizuar pasi së paku janë të hapur. Një bluzë e bluze uqëkës nuk është dhe nuk mund Shqipëria dhe Kosova janë të përzaktuar qartë për respektimin e plotë të kufinve por për shdo shqiptara ju përfajson djemë dhe vajzat, bura dhe gratë të cilët me sakrificën e tyre sublime i rikthyen shqiptarëve të pushtuar, lirinë dhe dinjitetin e munguar dhe bënë edhe Balkanin më të lirë, më të drejtë, shkruan Berisha.